e prisnit, pas puthjes, Bruno dhe kjo konkurente e famshme vendosën të largohen bashkë nga programi. Pas puthjes mes Brunos dhe Florianos, ndodhi më në fund këtë të shtunë, mes dritave dhe rikthimeve të momenteve më të bukura të të dyve. Surpriza e Brunos për Florianën I la të gjithë pa fjalë. Në një ambient jashtë studios, ai I ambylli syt Florianës për të mos zbuluar asgjë nga surpriza. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai e mbajti në krah gjatë gjithë rrugës derisa të mbërrinin në vendin special, posaçërisht për Anën. Shumë emocionuese për të dy ata, ndërsa më në fund ndodhi puthja që të gjithë mezi e prisnin. Bruno dhe Floriana vendosën të largohen së bashku nga programi këtë mbrëmje. Me shumë emocioneve, Bruno I kërkoi të lini rrugëtimin dhe Floriana pranoi. Para se të largoheshin, ata kërcyen për herë të fundit në skenën e emisionit të dashurisë. Thank you.